Sot jena mbledhur këtu me një iniciativë të rinjve të projektit fuqizimit të rinjve që mbështetur nga Save the Children, të rinjve të qendrës rinore Atelier, për me bën një akt sa do të vogël por fisnik, për me pasuru lulishtet e qytetit përpara teatrit me lule dekorative dhe me pemë dekorative. Ky akt është një iniciativë e mbështetur, siç e thash, nga të rinjve për me sigurisht me rrit ndërgjegjësimin e të rinjve, për me mbajtë mjedisin pastër, me pasuru hapësirat e gjelbër ta. Në këtë kuadër, të rinjtë e qendrës rinore Atelier në bashkëpunim me organizatën Save the Children dhe Këshillin Vendor Rinor janë kujdesur që të marrin një iniciativë tjetër për të pasuruar mjediset, për të shtuar mjediset e gjelbra. Pse është zgjedhur teatri Migjeni? Janë të rinjtë e qytetit tonë që duan që të kenë një mjedis sa më të bukur, sa më miqësor, sa më të gjelbër. Ne jemi klubi studentor Fryma Natyrë, se Departamenti Biologjik-Kimi. Sot jemi këtu jo vetëm ne, por bashkë me klubin studentor Ndihma Apart dhe Fakulteti Shkencave të Natyrës. Është një motivim dhe një përkrahje që duhet me i dhanë mjedisit, për vetëm arsye sepse duket qartë që mjedisi është gjëja më e rëndësishme për momentin në botë, sepse po shohim probleme ndryshme që po ndodhin. Ne realisht si klub nuk është aktiviteti i parë që bëjmë, por kemi bërë aktivitete të tjera. Këtë rast dhe mendimin e Bashkisë Shkodër dhe Save the Children, patjetër dhe për krahjen e qendrës rinore Atelier ku jam edhe pjesë, bashkë me Këshillin Vendor Rinor.